Anton me Vilmën edhe me Priamin, me Nisin? mbiemrin Paloka, nga një familie, duke se Nisin? Priami 3 vjeç ka një dëshirë dhe një pasion të madh për matematikën. Priami e ka filluar që tashmë bisedën. Po. Vilma, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjej. Kënaqësi që të kam. Edhe kemi dhe Priamin që është 3 vjeç e gjysëm. Po, bën tani nëntor, 3 vjeç e gjysëm. Si ishte një herë bekimi juaj me Priamin? Më thoni, më thuaj ti pak. Atëherë Priami ka qenë çështë drejta gjithmonë, ka qenë një fëmijë shumë i qetë, një fëmijë shumë i urtë, një fëmijë shumë i mbar. Edhe piknisja ti lidha domethënë me matematikën, edhe me shkronjat, sepse dinte alfabetin, tashmë ka filluar të lidh edhe shkronjat. Që i vogël domethënë dhurata parë që unë kam bler, akoma pa lindur ka qenë libër. Dhe gjithmonë ka qenë dhe çaste që unë kam dhënë drejt librave, por edhe pastaj gjithmonë sa i mbërdilnim që të vinim lodra, Priami kishte tendencën tek pazllat, tek numrat, kështu blej një, blej një tjetër, mësoj format, mësoj shkronjat. Pastaj numrat, avash avash, pastaj filloi. E kuptove që kur ishte i vogël që e kishte këtë? Po, realisht ka qenë që i vogël. Unë mendoja ndonjëherë se i kishte i dinë mendesh, por e ka pastaj i bëja ca provokime që ta kuptoja i dinë në mënyrë logjike, apo thjesht i dinë për mendesh siç mund t'i ketë dëgjuar ose mund t'i ketë parë diku në libër apo edhe por jo realisht i ka logjike sepse arrin të bëjë edhe veprime të ndryshme, domethënë i sjelli i sjell po prap i dinë në mënyrë logjike. Si kuptove ti vërtet, domethënë, kur e kuptove ti që ai ka një lloj talenti në matematikë, pra tek shifra, tek numrat? Po të shofesh domethënë videot, ka qenë që i vogël, ka qenë një vjeç e ca, ka filluar me katrori, tre këndshi, rreti, se i di dhe forma gjeometrike. Pastaj pas tyre ka filluar me numrat. Ka filluar të flasë? Domethënë të flas. Të flas në aspektin të po, të komunikoj. Jo shumë herë, domethënë nga mosha rreth 2 vjeç, 2 vjeç e pak. Tani ka filluar që flet shpejt akoma më shumë sepse është edhe si natyrë shumë e ndrojtur, po ti flasësh është shumë është natyrë tërhequr i brish. Vështirë se më foli në fillim, miqë, vështirë se më foli. Ka të botën e ti po, që është edhe kjo pjesa, po, është edhe në botën e ti, domethënë është në atë comfort zone-n, është natyrë shumë e tërhequr, është introvert, nuk është nga ato natyrat ekspresive, e shpreh domethënë me shkrim, me numra. Unë në fakt kam kërku shumë për emrin Priam, edhe thjesht edhe nga historia i prijes i pari, domethënë edhe kam dashur gjithmonë që të jetë një prijes i pari dhe me sa duket, ja kam shkruar fatin. Edhe i shkon emri patjetër. Priam, të pëlqen studio? Është e bukur mami? Po jo. Është e bukur. Është e bukur, po është në botën e ti dhe jepa të përgjigjen. O Priam, çfarë dëgjo? Sa vjeç je ti Priam? 3 vjeç. 3 vjeç, a? Sa? Ma trego. 4? Nxiri. E sa? Mi thuaj me gishta. Sa gishta mami? Sa gishta ja? 4. 4, po bën 4. Edhe 5 do shkojmë mbas 2 vitesh. Apo jo? Po. Aha. Po këtu sa gishta ja? Sa? Sa? Sa janë? Numroj mami. Ha, numroj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! Yeah! Ja dole! Aha. Do t'i numrojmë dhe një herë tjetër ne, që dhe gjitha? Dhe një herë. Një, 2, 3. Grizërin, se nuk të dëgjoj. 8, grizërin, mami. 10. Po pastaj 11, 12, i di këto 11, 12, 13. Do t'i shkosh të çfarë di Priami? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo! Bravo! Bravo, toke mami. Toke! Të lumt Priam. 30 vjet, të lumë, bravo, të lumë. Priam, deri në qëfar numrash ditë ti të numrash? Deri sa? Deri sa? Deri 100? Më shumë. Di deri në 100? Po, më shumë se 100. Ja, po fillon ti numrojë tani s'do mbaroj. 31. Mi thuaj tani. 31, 32. 30. Aha, 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 40. 40, bravo! Bravo! Toke! U bëm shok bashkë? U bëm shok. Po, a ke shok pa me? Po, u bëm shok. Dijo. Do ta marrësh gjithë kohën sa të duash ti, do numrosh deri në sa të duash. 27, 28, 29, 50. Bravo, bravo, bravo. Priam,
Të pëlqen në shko në Kopështi, Pria? Shko në Kopështi? Pria? A ikim të Kopështi, mami? Shkoni të Kopështi? Po. Hmm? E kam mendjen tek mua. Do të vazhdoj akoma. Pes pjetë. Ditë mbledhi Priam? Po, ditë mbledhi dhe të shumë zor. Okej, mirë, do japim një video, ndërkohë që Priami numëron miq. Do duhet që të shohim një video që është kapur kështu në moment të spontaniteti, jashtë edhe kamerës edhe jashtë edhe... 60! 60! I numërove deri në 60! Qërë je këtu duke bërë ti llogari? Priami, kush është po bën këtu? Kush është këtu? Kush është? E gjendot këtë? Kush është këtu? Ha? Priami. Kush është? Priami, çfarë po bën Priami këtu? Ha, çfarë po bën ti? Çfarë po bën Priami do t'i bëj një llogari të vogël. Ja ti. Ha. Do t'a bëjmë pak, do bëjmë bashk pak matematikë. Do një vetë. Ha? Do bëjmë bashk pak matematikë. Ka jasë pesme. Bravo. Bravo. Dë, bus. Ja, po të bëjmë një edhe, ti do t'i mendosh të gjithë këto numërat. Pas të mirë. Në regullë? Po bën logarit me mundja. Ha, Priami, po i mendon të gjitha këto? Ha? Po i mendon? Ndërko po lexon e Euronews. Edhe po lexon dhe Euronewsin. Qëfar shkruat? Qëfar shkruat? Euronews. Euronews, bravo! Euronews, ha? E lexon do të se qëfar është këto? Po. Do t'i gjej pa tjetër. Jo, gjeja diçka si do t'a provon. I lexon këto. Qëfar thot këto? Ha, qëfar është kjo? Grijes dhe rëmani, lezon. Ja, lezon do të këtë emri? Qa lezon ty? Ha, lezon e pak këtë emri. Ja, të ndimo mami. Ja, pa e fshi unë këtë që ti ta lezosh. Ja, vetëm këtë emri këtu në mes. Qëfar shkruan e shtë e mami? Qëfar shkruan e të? Tu, filo së. Gjeje pak, qëfar shkruan e të? Hë, Priami. E kam më ndin atje. E kam më ndin këtu, tek numrat. Mirë, do mbarim numrat pas taj. Do t'i bësh këto llogarit? Këto janë llogaria që ja lësh Priamit. Sa bëjnë Priami? Ha, ma lexo pak. Çfarë numri është ky? Numri. Numri. Aha. Tuaj, mami. Cili numër është? 2. Ha, nisë 2. 2 plus? Plus 10. Po? Pajas? Sa bëjnë? 12. 12. Bravo! Do t'a shkruash ti 12-ën? Të lumë, t'ja shkruaj e këtu 12-ën. Aha, 12! Wow! Po 5 plus 20. 15 plus 20, bravo, sa bën? 15 plus 20. Ha? 15 plus 20. Dhe ne na doli llogaria. 3 vjet, a? 3 vjet. 4. 3 vjet e 5. Bravo! 3 vjet e 5. Të lumë. Po, shumë bukur. Po këtu, sa na del? 4 plus 13. 4 plus 13. Ha? Sa është? 17. Bravo! Wow! Wow! Të lumë Priam! Këtu janë llogarit që ka bërë Priami pas bëm tani, spontanisht, në studio, në program. Të lumë Priam! Të lumë të bëje toke këtu? Të lumë, të lumë. Po, liter, gjua të përnë, kjo abetarja të pëlqen? Të pëlqen Priam abetarja? Të pëlqen abetarja? Do lexojmë diçka bashk. Ë? Çfarë do ti të lexosh? Diti ta shkruash emrin tënd? Do e shkruash mamë Priam?
Dita shkruaj shemrin tënd. Ta provojmë, ta provojmë tabela. E provojmë, e provojmë. Sot jemi spontan. Deri tani Priami na ka surprizuar. Deri tani Priami na ka surprizuar. Priami, di çfarë po më thon mua njerëzit për ty? E di çfarë po më thon mua njerëzit për ty? Që ti po i kënaq ata. Bravo, Priami na ka kënaqur, po mos e lodh Priamin shumë. Po të lodhëm ty? Po të lodh apo jo? Pasioni nuk të lodh. Pasioni nuk të lodh, thot Vilma. Vilma, ndjes Vilma. Priam, do ma shkruash pak emrin tënd të lutem. Shkruaj mami. Unë do t'i mbyll syt. Dgjoj, do t'i mbyll syt. Po. Aha, po. I. I. A. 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 Po. M. M. Të lutë, wow, sa bukur! Priam, ja ku e shkruajti Priami emrin e ti. Të lutë, Priam, do t'a shkruash dhe emrin tim. Do t'a shkruash aty Flori. Flori. Shkruajmë që Flori. F. L. L. O. O. Po. R. R. I. Flori! Flori! Se ndo një herë lënë e bënë lë. Do e shkruaj dhe një herë, se nuk e shkruaj ti bukur me sa duke. Do e shkruaj dhe një herë nga fillimi, shkruaj e bukur. Po bëjmë dhe bukur shkrim sot. Do e shkruaj shmo? Priam, Priam, mami, këtu, hajde të shkruaj. Do e shkruaj emrin e mamit? Shkruaj pak emrin e mamit. Vilma. Ja, po do e shkruaj emrin tim. F. Si e lam F. F. Po, L. O. Aha, R. I. Tani e zbukuroj vërtet. Jemi bërë shok tani bashk. Jemi bërë shok. Urdroni miq. Ne zbukuroj. Urdroni është vetëm 3 vjeç, 3 vjeç Priami. Vetëm 3 vjeç. Dhe i ka mësuar edhe shkronjat edhe numërimin edhe Priam. Dhe figura gjeometrike. Po vllai, ku është vllai? Ke një vllati? Ku është vllai? Ku është vllai? Ku është Zari? Ku është babi? Ku është babi? Ku është vllai? Përshëndetje babin me dorë të Zarin. Çfarë do i thuash babit? Përshëndetje çik. E çonin Vilma, e çonin në kopësht? Po, 2 muaj ka që ka filluar kopështin, se kam dërgu pak, do më thënë 3 vjeç, vendosa veta dërgoj deri në atë moshë, kam bajtur vetë, ka 2 muaj që shkon kopësht, edhe mirë, është avash avash. Ka qenë Priami një fëmijë gjyshi, gjysheje, pra që janë kujdesur ata, apo ju keni qenë të... Jo, unë realisht kam qenë, do më thënë, kujdesën data kur shkon, por e kam bajtur vetëm, kam provuar, kam lërë dhe punën ti me pezu, do më thënë, edhe jam përkushtuar vetëm rritjes të Priami. Pra të është dashur që shkëputesh nga puna. Po, do më thënë edhe... Ti shkruaj e kam rritur vetë dhe jam përkushtu, do më thënë, fix si kur... Do shkruash emrin e vlajt. Kam desh. Shkruaj emrin e vlajt. Kujdes se mos do më rëzohesh, se po më rëzove pas taj, do mërzita mu. Do mërzita mu dhe do mëritesh dhe ti, urdra. Shkruaj e pak... Zoar, shkruaj e mami. Shkruaj e pak Zoar, ndërko që unë flasë me mami. Që? Edhe do më thënë jam marrë vetë, vendosa vetë, thash do i përkushtohem, sepse kështu e pashtë arsyeshme për vetën time, për fëmijën tim. Edhe jam marrë vetë me të. Këthej ande, këthej nga kamera, këthej nga kamera. Wow, Zoare ka emrin vllaj? Zoare ka? Zoare ka. Të lumë. Po kukulla shikon? Shikon kukulla? Shep në njerë që është drejta tani mos të është realiteti. Nuk është realiteti, jemi në pokën që njerë që fjetë që ndrojnë në celular. Është shumë vështirë luftohet, por në njerë kushat e rethana, do më thënë është pa shmangsh me realisht. Edhe shep, por dhe në momentin që shep nuk është se shep, më shumë shep të këto me numra që kanë të bëjnë me forma, me pjesën që ka pasiona i, me shkronja. Nuk shep, do më thënë, thjesht kukulla që mund shohin shumë i caletemi. Është një fëmi që ka një imaginat, që e ndjen që e ka këtë pjesën e imaginatës, ke zjedhur në njëherë për shumë t'i bësh një test IQ-ja. IQ-ja janë këto testat e inteligencës. Po, e di. E ke menduar? Do më thënë, e ka menduar... Shkruje. Qëfar do të shkruash? Më? Po, shkruje, mami. E kam menduar, nuk është se i kam bërë, do më thënë, e kam menduar, unë e kam provuar në mënyra shumë të ndryshme, do më thënë, i kam bërë prova, e tjerët janë nga të gjitha, ka imaginat, por më shumë, do më thënë, ka prire, po ta fusësh Priamin në një dhomë plot me lodra, plot, a i këto zgjedhë. Nuk është se ndoshta mund duke, dikush mund thoi që edhe është sikur tha personin fjalë që mos të lodhet, është zgjedhja e tij, nuk është se unë ndoshta mund ta kem dhënë fillim si qasje,
por ai pastaj ka qenë dëshira e tij, dhe ai këtu ndihet më mirë te këto, nuk është preferon shumë topin ose le të themi makinat siç mund pjesa tjetër, ai këtu ndihet më mirë. Ktu është bota e vet. E ka patur ndonjëri prej jush në një talent në familje tek matematika, tek matematika, tek shkencë, jo, le të themi domethënë kështu. Nuk kam patur ndonjëri. Unë jam tek shkenca sociale, nuk është se kemi domethënë në këtë pikë jo, pastaj. Okej. Priam. Oh, Priam, çfarë po shikon atë? Ë? Çfarë po shikon? Priam. Po lexon, po shikon numrat. Priam, kafshët, të pëlqejnë kafshët? Çfarë po lexon aty ti? E lexon aty tek televizori, hajde shkojmë çik bashkë aty. Po që se do ta testojmë edhe këtë. Kamera do na ndjek, e di që do bëjmë pak cirk unë dhe Priami. Eja, Priam, eja, shkojmë pak bashkë aty afër televizorit. Ktu është ekrani që unë shoh të ftuarit edhe veten. Dhe kemi shkruar tekstin që është 3 vjeçari që lexon dhe njeh numrat. Priam, lexon ti dot se çfarë kemi shkruar ne aty tek televizor? Ë? Çfarë shkruajmë aty? 3 vjeçari. Po. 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 Q. Q. Aha. Ha? L L E. Le. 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 Zo. Zo. Lexon dhe njeh. Çfarë një? Lexon edhe ato se çfarë figurat. Je? N U thuaj e pak fjalën. N U M N U M R A T. Do ta thuash pak? Numrat të lumt. Pra, i themi edhe një herë bashk. 3 vjeçari që lexon dhe një. Po shef studio. Oh, bravo, të lumt. Mirë, ma jep mua dorën këtu prap një toke. E, a shkoj mullim i atë të kështu. Po shë studio në dhe shimë tuar. Rima, po në shëqëri, është Priami i fëmijë cili ka? Ka kryua shëqëri të shmë në kopësht? Tani në kopësht po ambientohet. Po ambientohet. Dhe më thënë është edhe moshe vogël edhe ka qënë studerin tani nuk ka qënë kopësht, ka qënë vetë më te për më vlaj. Tani avash avash po ambientohet. Edhe në kopësht po kryon edhe ato misit e para, ato shoket. Po është ende i vogël. Është ende i vogël. Është vetëm fillimi edhe normalisht deri sa të ambientohet. Po, se ka dhe pak kohë që ka filluar kopshtin dhe muaj edhe. Ka qenë vështirë që Priami të shkëputet nga të qëndruarit me familjen dhe me ty më së shumti tashmë të shkojnë në kopësht, fëmijët e kanë gjithmonë vështirë. Po, fillimi ka qenë pak, po jo, pastaj ka, domethënë tani iken vetëm vëllë derën kur iken se ka problem. Tani ka dëshirë të shkojë. Mrekullisht. Pak, po domethënë krahasim me këtë kohën që ka qenë në shtëpi, jo. Është përshtatur. Është përshtatur. Është përshtatur. Dhe bashkë me këtë bisedë, unë do kisha shumë dëshirë që Priamin ta kishim edhe në vazhdim, edhe Priami të jetë gjithashtu her pas here në studio me ne, për të takuar ne her pas here. Dhe të falenderoj shumë Vilma që Priami erdhi sot në studio. Faleminderit dhe juve për mundësinë. Dhe jo vetëm, po mua më duhet që ta them, ne kemi patur dje një komunikim së bashku edhe u surprizuam të gjithë si staf kur pam videon e Priamit. Dhe falenderojmë shumë që e kishim sot në studio. Priam, faleminderit dhe juve, ishte kënaqësi. Mami, përshëndetje Florin. Do të bëjmë një tokë bashkë. Jemi bërë bashkë shok ne tani? E ke shok mami, po po jo. Po. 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 Po s'më pati dhe t'ja fitoj zemrën me kalimin e kohës. Faleminderit shumë Vilma. Shumë faleminderit dhe juve. Do kisha shumë dëshirë të ftoja të gjitha ata prindër të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, por jo vetëm, edhe që na ndjekin në rrjetet sociale. Duam që t'i lëmë një hapësirë pse jo fëmijëve të cilët kanë absolutisht talente të jashtëzakonshme. Le të vinë dhe le të ndajnë talentet e tyre këtu në programin People, si gjithmonë me shumë dashuri dhe tregojnë edhe historitë e tyre familjare dhe ti kemi ata people-at e së ardhmes të ftuar në studio. Faleminderit edhe një herë Priam, faleminderit Vilma, faleminderit familjes tuaj të bukur. Ne do ta mbyllim programin për ditën e sotme, pas pak do keni mundësinë të qëndroni me edicionin qendror me Rela Milori do të vi, qëndroni në Euronews Albania, gjithë mirë.